Për herën e 34 me radhë, pamja është e njëjtë. Deputetët e Kuvendit të Kosovës hynë në seancën plenare, por ardhja e tyre nuk dha rezultat. As të enjten të zgjedhurit e popullit nuk arritën të konstituojnë Kuvendin. Nga 1 maji, nga kryesuesi i Kuvendit Avni Dehari është e njëjta thirrje. Ftoj PDK-në të propozojë një deputet për anëtar të komisionit. Ftoj LDK-në të propozojë një anëtar për komisionin përkatës. Ftoj Listën Serbe të propozojë një deputet për anëtar të komisionit. Ftoj AAK-në, Nisma të propozojë një deputet për anëtar të komisionit.